Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, dhe Ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, Blendi Gonxha, inspektuan punimet për infrastrukturën publike në zonën e teknologjisë dhe zhvillimit ekonomik të Tiranës, TEDA, në zonën e Kasharit. Bashkia synon të thith investime të huaja direkte, duke zgjeruar gamën e industrive operuese në tregun shqiptar. Me fokus, industrit prodhuese si sektori automotiv, teknologjia e informacionit, elektronik dhe bioteknologji. Ajo që ne kemi çaj bëjmë, është që të bëjmë vetë një zonë të lirë ekonomike. Kemi vetë një zonë ku promovohet një lloj ekonomie re, një lloj ekonomie më qëndrueshme, që punëson deri në 4-5 mijë vetë në fazën e parë për këto 35 hektarë, dhe ashtu si tha dhe Blendi, paguan më shumë, sepse janë punët e të ardhmes. Ne tashmë kemi klientët e parë, kryesisht data center, pra kompanitë që merren me të dhënat kompjuterike që shërbejnë si hube, pra si stacione, si nyje të lidhjes së rrjeteve, sidomos rrjetet sociale, ku ne jemi vetë konsumator, është një biznes jashtëzakonshëm ruajtja e dhënave. Nga ana e tij, Ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, Blendi Gonxha, falenderoi Bashkinë e Tiranës për bashkëpunimin dhe për nismën për të qenë para për zbatimin e risive. Kënaqësi e madhe ime që kanë firmosur një dokument që është shumë i rëndësishëm përsa i përket mirëqenies ekonomike dhe sociale të qytetarëve tanë, për punësim cilësor, për teknologjitë e industri prodhuese pranë një zone shumë të rëndësishme banimit si Tirana. Projekti TEDA është fryt i një bashkëpunimi mes qeverisë dhe bashkisë që do të gjenerojë 5 deri në 7 mijë vende pune të mirë paguara.